Në një intervistë të shkurtër së fundit Kiara Tito shpyetur mbi dësitë e të rikthyrit sërish në Top Channel, si prezantuese pas eksperiencës në Big Brother VIP, duke folur për këtë çështje, ajo shprehur se puna e ka sjell deri në këtë pikë ku është. Dhe të tjera, moderatorja shpyet edhe në lidhje me filmin në kuadër të dëshirisë, ku është shprehur se për këtë don gabanohet që ka sakrifikuar këto katër muaj me bëhet çefi që kanë arritur një sukses. Sa i përket planeve të së ardhmes, Kiara do ta shohim në një tjetër emision televiziv në sezonin e ri në Top Channel. Pas Kep-it të VIP-ve, më është propozuar diçka në Top Channel, por nuk mund ta tregoj ende. Diku do të më shihni. Ka thënë edhe të tjera Kiara Tito, duke konfirmuar kështu se do të jetë pjesë e një emisioni tjetër shumë shpejt në Top Channel.